Në bashkinë e Shijakut, deri në orën 17:20 të pasdites, pra të datës 3/12/2019, janë kryer 820 verifikime të banesave 1 deri në 3 kate, si dhe verifikime të 50 pallateve, ku 30 prej tyre rezultojnë të dëmtuara rënd. Bashkia Durrës, 610 objekte të inspektuara, 237 rezultojnë të pabanueshme dhe 27 për të prishur. Bashkia Kruj, 46 objekte të inspektuara, 5 të pabanueshme, aktualisht asnjë për të prishur. Deri më sot, ora 18:30, janë prishur 20 objekte të shkatruara, 8 objekte në qytetin e Thumanës dhe 12 objekte në Durrës.